Banorët e Tiranës të mbetur të pastre nga tërmeti 26 nëntor 2019 do të strehohen në rrugën 5 maj, ku duket se godinat e banimit për ta kanë përfunduar. Kryebashkiaku inspektoi punimet dhe u shpreh se shumë shpejt do të hidhet shorti për të bërë ndarjen e banesave. Po unë nuk besoj që ka një kantier të privatit që të jetë punuar me cilësi siç është punuar në kantierin publik të 5 maj. Mbarimi dy godinave të tjera 27-28 na çon me një buqet tek qeveria për të siguruar vendimin e Këshillit të Ministrave që pastaj na autorizon që ne të bëjmë shpërndarjen. Ai tha se është punuar me ritme më të shpejta se në vendet e Bashkimit Evropian që janë prekur nga tërmeti, pavarësisht bllokimeve nga politika. Nuk jam aq mirënjohës dhe falendërues për atë pjesë politikës që edhe në këtë proces ka bërë vetëm pengesa. Ndaj dhe shpresoj shumë që marrim një leksion të madh, edhe dënojmë edhe ndëshkojmë ata që na pengojnë të punojmë, edhe atyre që punojnë, t'u japim gjithë fuqinë dhe gjithë energjinë e nevojshme për të shkuar sa më përpara. Sipas kreut të Bashkisë Tiranë është punuar me një cilësi maksimale. Tërmeti 26 nëntorit 2019 la pas 3 mijëra banor, ndërsa u desh ndërhyrja e qeverisë për të mundësuar ristrehimin e tyre. Shumë qytetarë u rimbursuan me bonus qiraje e të tjerë vijuan të jetonin në çadra.